Lajme, kultur, mod, showbiz, art, NEE News. Romanca një vjeçare me Sara Hoxhës dhe Erik Fullani duket se ka mbërritur në fund, duke shënuar kështu ndarjen e çiftit. Shenjat e para të kësaj krisjeje u vunën fillimisht në rrjetet sociale, ku dyshja ka fshirë çdo kontakt virtual, duke hequr njëri tjetrin nga lista e ndjekësve në Instagram. Një veprim ky që sot konsiderohet si dëshmi e ndërprerjes së marrëdhënies. Pavarësisht se lidhja atyre pushtoi shpesh faqet e gazetave roz, Sara dhe Eriku zgjodhen gjithmonë të qëndronin diskret dhe të mos ndanin detaje me publikun. Një qëndrim ky që po pasqyrohet edhe në mënyrën e heshtur se si po menaxhojnë këtë ndarjen e fundit. Ana Kallaku është rikthyer në qendër të vëmendjes së mediave roz, por këtë herë jo për projektet të saj, por për marrëdhënien e veçantë që ka krijuar me partneren e re të vëllaut të saj, Bes Kallakut. Përmes një bashkëbisedimi virtual me ndjekësit në Instagram, moderatorja ka vendosur të jap fund pyetjeve të shumta rreth Ejonës, vajzës që ka rrëmbyer zemrën e aktorit. E pyetur drejt për drejt për raportin e tyre, Ana nuk I ka kursyer fjalët më të mira, duke treguar një afeksion që rrallëherë shihet në botën e showbizit. Ajo ka cilësuar Ejonën si një burim të kulluar gëzimi që I është shtuar familjes së tyre, duke shtuar me emocion se ndjen sikur kishte pritur plot 33 vite për të pasur një person të tillë pranë. Mbrëmja finale e Eurovisionit të vitit 2026, apo thënë kështu edicionit të 70 të festivalit, po afron dhe vëmendja të gjithëve është tek përfaqësuesja e Shqipërisë, Alice, I cili do të interpretoj këngën Non. Në këtë natë kulmore, ku për trofeun kryesor do të garojë 25 vende, gara do të hapet nga performanca e Danimarkës, ndërsa Shqipëria ka siguruar radhën e 5 për të ngjitur në skenë, përpara se Austria si vendi pritësi këtij viti në Vjenë të përmbyll të gjitha prezantimet. Pas një gjysmëfinale të suksesshme në Vjenë, ku Alice arriti të rrëmbej vëmendjen maksimale të publikut dhe audiencës virtuale, etet e garës shtohen edhe për shkak të rregullave të votimit. Sistemi I votimit do të jetë I hapur që në nisje të këngës së parë dhe do të vijojë përgjatë gjithë performancave, duke u mbyllur 40 minuta pas numrit të fundit, periudhë gjatë së cilës ndjekësit kanë mundësi të votojnë deri në 10 herë për përzgjedhurin e tyre.